Sociata monitore per eccetti dega ne presenza dita se sotme ca bëni së rativitetës. Duke u falendru bamiesë donatorëve nga vendet dhe nga diaspora, neve kemi ndihmuar 25 familje me miel dhe me pako ushqimore dhe higjienike. Gjithashtu, Sociata monitore per eccetti gjatë dita se sotme ka furnizuar me maska shumë për donimshë nxënësit të shkollës fillore të mesme të ulët në Infrashni në Vlashni, si dhe paralelja saj në fshatin Kobanj, të cilat kanë qenë donacion nga fabrika Hëllëkumit Delight, se gjithashtu kemi bërë dhurimin edhe të një aparat dezinfektues me pendal për shkollën e mesme fillore të mesme të ulët në Vlashni, të cilat kanë qenë donacion nga Abistore. Në emër të Këshillit Bashkisë Islame në Prizren dhe në emër të Sociatës Monitore për Eqeti, frytëzërohem që t'i falenderoj të gjithë donatorët, të gjithë bamirësit të cilët gjithmonë po na gjenden afër me bamirësitë e tyre për t'u ndihmuar atyre të cilët janë më së të nevojshëm.